ndërsa pjesa më e madhe e tre kontinenteve digjen në temperaturat e larta dhe oqeanet nxehen në nivele të paprecedent, shkencëtarët nga dy autoritete globale të klimës po raportojnë para përfundimit të korrikut se ky muaj do të jetë deri më tani më i nxehtë i planetit në histori. Nxehtësia në korrik ka qenë tashmë aq ekstreme saqë është praktikisht e sigurt se ky muaj do të thyejë rekorde me një diferencë të konsiderueshme sipas shërbimit të ndryshimeve klimatike të Bashkimit Evropian Copernicus dhe Organizatës Botërore Meteorologjike. Fakt është se sapo kemi jetuar periudhën më të nxehtë 3 javore të regjistruar dhe pothuajse me siguri në më shumë se 100.000 vjet. Zakonisht këto rekorde, të cilat gjurmojnë temperaturën mesatare të ajrit në të gjithë botën, thyen me të qindat e një shkalle, por temperatura për 23 ditët e para të korrikut ishte mesatarisht 16.95 gradë Celsius, shumë mbi rekordin e mëparshëm prej 16.63 gradë Celsius të vendosur në korrik 2019. Të dhënat e përdorura për të gjurmuar këto rekorde datojnë në vitin 1940, por shkencëtarët përfshirëtar në Copernicus thonë se është pothuajse e sigur se këto temperature janë më të ngrotat që planeti ka parë në 120.000 vjet, duke pasur parasysh atë që dim nga të dhënat mijëvjeçare të klimës të nxjera nga unaza pemësh, shkëmbi në New York koralor dhe bërthamat të sedimentit të thellë të detit. Mundësit janë sigurisht në favor të një vere me rekorde, u shpreh Carlo Buontempo, drejtori Copernicus, megjithëse ai paralajmëroi se shumë herët për të konfirmuar këtë. Numri njerëzve që vuajnë pasojat e nxehtësisë është i madh, ndërsa temperaturat janë rritur mbi 50 gradë Celsius në disa pjesë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Vdekjet nga nxehtësia janë rritur. Në mesdhe më shumë se 40 persona kanë humbur jetën pasi zjarret janë ndezur në të gjithë rajonin të nxitura nga temperaturat e larta. Në Azi, valet e zgjatura dhe intensive të nxehtësisë po marrin jetë dhe po kërcënojnë sigurinë ushqimore.